Sipas ligjeve të Republikës Shqipërisë, në emër qytetarëve të Tiranës, nderojmë Zotin Ali Ahmeti me titullin qytetar nderi, në shenjë mirënjohje për kontributin e tij të vazhdueshëm në mbrojtje të interesave të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë Veriut e kudo gjetë, për rritjen e marrëdhënieve politike, shoqërore dhe ekonomike midis komuniteteve të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut me qytetarët e Tiranës dhe me shqiptarët kudo ku janë, dhe forcimin e lidhjes mes komuniteteve për ndërtuar një klim të përbashkët të bashkëpunimit dhe respektit ndërmjet shqiptarve dhe Maqedonasve. Kam privilegjin e madh t'ju ofroj titullin e nderit, të shpallur me vendimin numër 40, datë 30/4/2024, edhe ky vendim kushtet betejave, si, jo si betejat e tua, po beteja pak modeste të qytetit ton, dhe t'ju garantoj të gjitha të drejtat e patjetërsueshme që burojnë prej ti. Mirë se erdhen familjen tonë të madhe Tiranës, Ali Ahmeti. Këtë dokumentë i qytetarës nderit. Dhe si simbolik, një lek i Tiranës për të të mbajtë fort edhe për të të mbajtë fort.